Do të flasim me një personazh disi të pazakontë. Në fakt, ai është taksist, vepron në kryeqytet, ushtron aktivitetin e tij të ligjshëm në kryeqytet si mira taksist në fakt të Tiranës, por ka një veçantë, siç mund ta shihni edhe nga pamjet në këtë moment në ekran. Makina e tij me cilën punon, edhe fiton të ardhurë, është mbushur së fundmi me fotografi, por edhe inicialet, le të themi, e dy personazheve. Bëhet fjalë për dy kushërinë të Martinaj, Brillant dhe Ervis Martinaj. Kujtojmë që i pari u ekzekutua në masakrën që ndodhi me tre të vrarë në Fushkruj disa muaj më parë, ndërsa Ervis Martinaj, i ashtu quajturi mbreti i lojrave të fatit, ende nuk dihet nëse sot e kësaj dite, pra nuk ka një konfirmim zyrtar, nëse është gjallë apo jo. Do të flasim me Ulian Kolgjegjën, lidhur me këtë vendim të tij, ja tek e kemi edhe në lidhje të drejtë për drejtë, që në fakt nuk është se s'ka bërë pak buj, le të themi kështu. Ulian, si je? Të përshëndesim. Po, përshëndetje. Je në punë, besoj. Nga momenti në moment mund të futet ndonjë klient në makinë dhe të kërkojë që ti ikësh diku. Po, s'ka problem. Okej, më thoni. Jo, e di që s'ka problem, po them që në këtë moment besoj je në punë. Pse vendose të vendosësh fotot e Brillantit edhe Ervisit në makinën tënde? Po kështu e ndjeva unë se në Brillant e kam pas si vllajën e vogël, edhe e kam. Kurse Visin, normal që është mbreti, unë pa Visin nuk kam frymë. Pse pa Visin nuk e frymë? Pa, a të di që zdejt Visja, të nesëm zdejt dhe unë botën tjetër. E kam kështu gradu të rrëmë, fa Visi është, besoj se ka pra ndjen që Visi është ndoshe mirë. Është ndoshe mirë. Ka ndjen e ime. Me kuptoj. Me Brillantin? Pra, me Brillantin ti ke patur marrëdhënie shumë të ngushta, the e kam patur si vllajën e vogël. Brillant patë vogël, po. Sa kam mbush 18 vjeç, kam qenë në Amsterdam në për Europë, me taksin time. E kuptoj, pra ti... Sa kam mbush 18 vjeç, po. I zhvendosje, i transportoje me taksin tënde? Po, kemi ikë për qef, jo e transportoje, kemi ikë për qefin tonë, për qef, me pushime. Me pushime. Në për Europë, po. E kuptoj, dhe sa po kem mbushur ti 18 vjeç? Jo, unë, Brillanti. Brillanti. Po, e kuptoj, ti punoj e ndërko? Po, në marë që punoj, unë e këzidoj si vlajnë në vogële dhe unë atë gjdo të djeli ki ke Brillanti, gjdo të djeli ki ke Brillanti. Edhe, kështu, dhe nuk kam shpreje. Edhe, ato që kam pa për Brillantin, për mendimin tim, në vidi, Zoti vënon, për nuk të aronë. E njërë, kur ka që në momenti fundi që i ke takuar Brillantin, parë se të ndodhe naturisht në gjarja në Fushkruj? Pa, ka ja, para i muj, para, ashtë, 2-3 javë, i muj, a pa mush i muj, e kam taku. Se i ke parerë në patoka ti unët, ke lagja, në Fushkruj që. E kuptoj. E taku. E takove? Po, në ma që e takove. Dhe, ma në mëndë si ishte kjo takim, qëfar bise duat, nëse mund të athua është diqka? Për punë tonë. Nuk thuen dhe ta, për punë gjarë. Nuk thuen ato punët për cilat diskutuat? Për në marë për flasin për punë qunës. Okej. Më bejtë muzika, a i ka pasë shumë muzika i këtë në përpapën në për këtë i gjonat. Qëfar? Leqë a thujnë të mejtët, leqë a thujnë këto, jo, Brillanti ka bëgte, ka bëgte. A ishte Robi që dishte muzikën. Qëfar loj muzike i pëlqente më shumë? Dishte muzikën me stresit, stresit më rrënda pa stresit. Se dhe stresit e njëpë shumë njërë. A tjë është e gjitha dhe. Nuk ishte Brillanti nga të gjonët, nga të tipët, pas tjene. E, kuptoj. Pra flisit për muzikë, për vajzat, besoj, për gjyra të rinjsh, po thua. Po, ishte më ishte i muzikës a i loj Robi. A i Brillanti, lajtëm. Lajtëm, rrisë për erë. E, kuptoj. Dhe ti mendon që... Pa atë nuk kam frymë, pa atë nuk ve asë familjën ti me para Visit. Ta dish. Nuk vendos asë kënd para ti, dhe the pak më përpara që kur të mos jetë ma i, zdo jem asë unë. Nuk vendos asë kënd para Visit, nuk ve kërkem botë. Ta di, mirë.